Një dit pas prezantimit të marveshjes me palën qeke për zgjidhjen e qështjes së shumë diskutuar të qez, Ministri Zhvillimit Ekonomik Arben Ahmetaj tregon negociatet e vështira të cilët morën 6 muaj debatet e gjata në vjen. Si pas ti, kjo marveshje nuk do t'ishte finalizuar nëse qekët do të korkoni një shifër më të lartë se 100 milion euro. Kërkesat e palës qeke kanë qenë në këndvështrimin tim shumë të larta, të egzageruara, duke kaluar shifrat e 200 milion euro. Shifra 95 milion euro që përfshin edhe interesat e njësër pagesave, për mua në krahasim me çfarë është paguar nga ana e qezës, pra e qezë Prag, është me e vogël. Tashmë që pronësia e kompanisë është zgjidhur, ministri sqaron se pikërisht këtu kanë nisur dhe sfidat e sektorit. Kompanisi duhet që të siguroj vetë parat për të shlyer palën çeke, e po ashtu edhe detyrimet e tjera që kanë ndaj keshit të OST-s. Ndërkohë në Korrik do të vendoset për modelin që do të ndiqet për të luftuar informalitetin në këtë sektor. Kompania do të kalojë në administrim të përgjegjshëm shtetëror. Ajo që do bëjë diferencë është një reformë radikale e cila do preki thelbin e sektorit elektroenergjetik. Të jeni të bindur që operatori shpërndarjes do t'i ketë parat për të paguar detyrimet në vazhdimësi. Ministri Ahmetaj thotë se tashmë që çështja me palën çeke u mbyll, të gjitha variantet mbi fatin e menaxhimit të sektorit të shpërndarjes janë në tavolinë, përfshi këtu dhe riprivatizimin.